Tashmë që sezoni turistik është të përfunduar, rrugët e qytetit të Durrësit janë bërë më të rralluar nga kalimtarët, por ka nisur të shtohet ndërkohë numri i qenëve rrugaç, të cilët realisht janë kthyer në një shësim të vazhdueshëm për banorët që zgjedhin të kalojnë disa orë relaksi në qendrën e qytetit afër shatrivanëve të ujit, që sidoqoftë sillin pak freski. Turmat e qenëve janë shpesh agresive, pasi ka mësyrë dhe përplasje, ndërkohë që lejet janë tepër të bezdishme dhe të pakëndshme në një mjedis qytetar si Durrësi. Për një të ardhur këtu, i duket çuditshëm se lejohen të mbredhin kaq lirshëm rrugëve qend, të cilët kur lehin pa rreshtur, do të sillin në mendje mjediset baritore të stanëve në mal, por kurrë nuk mund të jetë të pranueshme në parametrat e sotëm të një mjedisi modern në një qytet turistik. Pamjet që posjell televizioni Adrianet tregojnë se si qend grindën me njëri tjetrin duke bërë xhirën e darkës, por këto konflikte të këtyre kafshëve ndoshta të pafajshme ndodhen në praninë të banorëve, të cilët përpiqen ndonjëherë të shmangën në panik. Në fakt, shëtitori jo përket banorëve dhe jo kafshëve të dalë jashtë kontrollit. Ata janë të pakontrollueshme sa që bllokojnë edhe qarkullimin rrugor, duke krijuar shpesh edhe precedente aksidentesh automobilistike, sikurse shihet edhe në pamjet që u paraqesin. Por natyrisht që këto kafshë nuk janë fajtore, pasi janë administratorët e qytetit që duhet kujdeseshin për to. Ka pasur shumë programe për disiplinimin e këtij problemi, por përveç deklaratave mediatike, rezultatet konkrete kanë shaluar dhe qenë të pakontrolluar vjojnë të pushtojnë sheshe dhe rrugët e Durrësit.